Mësimi në tre shkollat e mesme të Pugradecit, dy prej të cilave në qytet dhe një në njësinë administrative të Buçimasit, do të vijojnë me mësimin e kombinuar. Një gjë e tillë është bërë me dije nga zyra vendore e arsimit Pugradec. Kjo gjithnjë, sipas të njëjtave burime, më tepër se me rastet që rezultojnë me COVID-19 tek nxënësit dhe mësuesit, vjen për shkak sepse Pugradeci nuk është akoma një zonë e gjelbër. Për këtë arsye, për sa kohë nuk ka një ndryshim nga ana e Ministrisë së Shëndetësisë, këto shkolla do të vijojnë të marrin mësim të kombinuar. Pjesa më e madhe e procesit zhvillohet online. Ky proces, edhe për specialistët e fushës, por edhe nxënësit kanë ndikim në procesin e mësimdhënies shumë më tepër tek maturantët, të cilët këtë vit kanë edhe maturën shtetërore. Ndaj edhe për këtë, zyra vendore e arsimit Pugradec mësohet se i ka kërkuar Ministrisë së Shëndetësisë rishikimin e rasteve të shkollave të Pugradecit. Për momentin, në Pugradec janë infektuar së fundi 5 mësues dhe një nxënës, raste këto që nuk përbëjnë problem për zhvillimin normal të mësimit në të treja shkollat e mesme të Pugradecit.